Spari besimtari muslimani dohet mos me leju veten me shku në ato vende ku rrezikohet me ron gjinohë, me ron harame. Ose në këtë rast me ron zino. Allah në rujtë. Zinoja është mëkat i madh, është mëkat shkatrus. Për këtë arsye është caktuar dënimi i ashpër për zinon këtë botë, para botës tjetër. Po për trijun i riu do të më godit, po me kam gjik. 100 herë. Ose ai që është i martuar gruzohet. Donë dënimi më i ashpër ose masa ndëshkimore më ashpër për gjuno është për zinon. Po më gurzu derisa të vesë, ka dal. Këtë tjera të janë për shambull me vrasje ose dëmëhon me shpate, kështu më rrëtë. Për zinon është ngurzim. Ona është ama kati madhe dhe i ronë. E që fatkeqësisht, Allah në rujtë, po shumë musliman për shakë se të kontaktit vazhdushum që kanë me kësi njëzës, që se kanë problem këtë gjëna, edhe aty në ju letësohët veprimi, ose ju duket i lehtë veprimi i këti gjënohën. Nuk i duket i shka e mogë. A e zhëlaj është, do më honë, pi mëkateve shkatruse, pi mëkateve të noje. Prandaj, pra besimtari, duhet me rujt vetën, para se marë momenti a më ronë zhëna apo ju. Nëse te ke liju vetën marë dërit a i moment që më ronë zhëna, atëherë, ti e fajtoro. Ton ti ke qenë neglijant, edhe si ke marë masat, mbroj se mus me arë dërit a i moment. E për masa e mbrojtës është me, do thot, me ullë shikimin, ose me shiku gjëra që janë haram, qoftë në rrugë, qoftë, do më thonë, ta shtalana rrujtë për mes internetit, rrete e sociale, kështu më radhë, që është shumë letë me ranë haram. Po me lutë Allahon, me jë mështetë Allahon dhe me lutë Allahon me nëmbrojtë, për zinasë dhe shkasheve, sebeve të sajë. E për ty në është më hënë kjo shikimi, me rujtë shikimi, mos me këshyrë haram. Kase këto gjëra nëzisin e i pëshën të ti. Edhe të abojnë të letë veprime në zinos. Po kërë të i vazhdimisht shikon, vazhdimisht Allah në rujtë, pra, ose edhe dëgjon story ose rëfime rrët këtyre gjërave, dhe kur të bati parënseshëm këtë gjëna, të bati i letë veprimi ti. Shë që pra me rujt shikimin edhe dëgjimin për i këtyre gjërave. Pastaj, mos më shku në atë vend ku ti rrezikosh. Për shkakun ku ka përzimje mes dy gjinive, qoftë punë apo çka do tjetër qoftë, ajo ku shkon aty, pra mos më shku hiç, blen këtë kohë, as mos më dal në rrugë. Kon këtë kohë, sidomos tash që shpeshohem gjatë ditëve të verës që janë nxehta, shohim çfarë zhveshje po bëhet në rrugët e qytetit ose qyteteve tonë. Kështu që muslimani mos më dalin rrugë veç në raste domosdoshmërisë, veç kur s'bën hiç pa dal. Po mos më dal për çaf ose mos më dal për gjëra të parëndësishme. Edhe nëse është e rëndësishme ose e nevojshme me lan dikur natën për shkakun kur s'ka shumë, edhe pse tash edhe natën, po nuk ka, po më lan në kohë ku s'ka shumë fluks njerëzve. Po sa më shumë më mundu më shmang, pra daljes në ato vende ku njeriu pra ose e ka vështirë me rujt shikimin ose do më thonë Allah në rujt pra i duket pastaj do honi letësohet veprimi i zinose kështu më rrëtë. Kështu që pra po thamë nëse tek e ke liju vetën marë dëri aty që ka qenë pra moment a me ba mus me ba tërë kjo ka qenë pra në zakonisht është neglijens për anës tale. Po ka qenë që ti nuk i informë masa në mbrojse. Dhe për nga njëherë në shtaniri që shka ndodhë Jusufit në listo, mundet me ndodhë pra kësi situate, mirë po, pra pa dëshirën e ti, edhe duke u mundu murujt, mirë po, pra në shumicën në rastave, pra është neglijens për personit, që nuk u rujt, pra me ardhër e taj moment ku, pa me qenë pikpytja me ranë zinoa po ju. Shë që ti do të shumë me lutë Allahun, me të pastru zemrën tane dhe shpirtin tonë për këti gjinohi. Edhe me të arrujnë nderin tonë. Duhën qësh edhe për nga meri sëllë Allah se mu lutë për atriun, i se le ka pas këtë dëshirë në zemrë, pa për jasome ka vendosë dorën e ti në gjoks,
në gjoksën e tij, pra atë djaloshet, edhe i ka thonë, o Allah, Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu. O Allah, pastroja zemrën për këtë gjunaj, pra largoja këtë gjunaj, dëshirën për këtë gjunaj, edhe ruaja nderin, pra mbroja, ruaja nderin prej që mos më bëj këtë gjunaj. Po do të përveç duas që bën për Allahun, do të më marrë edhe sebepet, edhe shkaqet që mos më afru. Prandaj Allah subhanahu taala thot, por shumë prej gjunaheve thot mos veproni kështu ose mos bëni ashtu. Kur vjen të zinoj, thot po la të qrabu zina. Mos ju afroni zinos. Nuk thot mos bëni zino, mos ju afroni zinos. Nga se ai që i afrohet zinos, domthon ai veç bjen zino. Përveç se Allahu e rrun, se Allahu ka caktuar për të shpëtim. Po nëse personi afrohet zinos, që thon nuk e rrun shikimin, shohet në biseda me gjininë kundërt, hajgare, humor, e kështu më radhë, dhe më thonë, vetëmim pastaj, atër dhe më thonë, zinaj është veç qështje kohës, kur ka më ra njëri në zina. Prandaj Allah thotë, mos ju afroni zinas, heq, dhe më thonë, runu, qëtë një mburoja të hekrit, që likut, mes jush edhe mes zinas. Të më thonë, buroj, mas buroje, duke fillu prej, qështë amurujt për i përzirjes, bisedave, të pa nevojshme, ose të domthonë parënsëshme me gjinin kundërt, pastaj shikimin, dëgjimin, që domthonë mos me leju shejtanin me lujt me ty, qysh edhe pas ka lujt, po me mendimet e tua, që edhe pse Allah të ka rujt me ranë zinat, ti prap me e dëshirua ato. Kjo është rrezikshme, po besimtari do të me urrejt mëkatin, me urrejt gjunahin, edhe jo domthonë me thonë që qysh e lejo vetës kjo rast e kështu më radhë. Kjo pasaj mund me pas me kat në veti. Kur ti do më thonë, dihesh i piklum pëse se ke bo këtë gjëna. Kjo është me kat në veti pasaj. Por më në zeti do të mundi i gëzum, edhe i lumë tërë që Allah të ka rujt, edhe në tarëmën më rujt, pra që është ta mos më ardhëri në kësi situate, pra që ta i me kam pikpytja a më ranë zina apo jo. Po me do të mi marë gjithë shvish, që është ta shpikova pra ato masat mbrojse, që me lejnë Allah të pra mbrojsh për këty gjënahet. Ka se është shumë i rrezikshëm. Edhe është, dhe më thonë, është me ka ta që rrezikshëm që nësi njeri ju e pravan një herë, është e ka vështirë me lanë të një. Kjo është, si gjitha me ka dhe tjera, mirë, po veç edhe kështë për këtë me ka, po edhe njerës, Allah në rujtë, po për praktikës të regojnë që është vështirë me lanë, përveç kur Allah ta dënë me uzu njërën, me ja pastru zemrën, kuptohet, ja pastran zemrën, mirë, po, domthonë nëse njëri e pravan një herë, atëherë ka të vështirë, pra mu largu për ti, pa ndihmën edhe uzimin e Allahut.